kem dëgjuar në popull se keni shëruar shumë njerëz me barishtat e kësaj treve. Cëllat smundje i shëroni dhe që sa kohë merrni me këtë punë? Na këtë smundje e shërojmë një smundje që thirët popullore kimtja. Me mjekësi thirët ostomelet. Ostomelet thirët. Po. I shërojmë hemoroidet dhe me asilet të ndryshme. Kitë pun e kam trashëgimi pej babe. Dikon që 50 vjet unë e punoj kitë pun me ndihmën e babës. Deri më lutë deri në 2002-2002 ka ndryshuar jetë baba. Deri atër gjithër kemë punu bashkë. Po se do mas kohën e fundet, po thamë bashk, po para lufte, një 15-18 para lufte, thuje se unë e krejtë kështu i kom përgatit, se baba o lëdhë dhe s'ka mujë. Edhe barishtë ati kom ledhë. Kuj më ledhë barishtë? Barishtë ati më ledhëm në për madje, në për fusha, në për... Ama ka shala, dhe më thamë? Ka shala, ka bimë shëruese shumë, Po tash vesh në varët sa ka njerët e që i dinë me punuën. Që të ne kemë trashëgimi i familjarë, pe babë gjësë e katra gjësë, këta ku marë pe babë, ka pas pacienta ka të lejdaj pe shdo kujtë, ka pas edhe pe Gjermënie, ka pas edhe pe Zistre, edhe pe Shedije, pe shdo pjesë venet, nëse ka pas edhe nacionalitetet Gjermënë, Ka qenë, ka pas edhe zistranë edhe, po me një pakisë, nuk kanë qenë asë shumë, po shqiptarë pe atjetë që janë, ma shumë vinë pe atjetë, shqiptarë që janë pe Amerike, pe vinë shërëvën të kune, së dhe të Kosovës. Ka dhe të Kosovës, për shumën në rrasë, është në ka qenë një thmi sfea, për me një me emën 15 vjeçarë, së komunës Skënderaj Klinës. Me gjithë se nështë edhe kur të më shuhen se edhin edhe ata profesorë që kom qenë atje në shkullë në rrasë edhe drejturi më ka pa. Aja ka qenë në Shqipëri në shpitale dhe i kanë thonë me më pëtu komë. Arsyja? Arsyja që është që aja është të milet që i thëjnë të mje. Kjo Kimza? Kimza. Aja e hanashtin. E hanashtin. Qysh duhet sui kancer është. Kancer shumë i rëzdekshëm. Për shumë dhe rrasë, ka pas edhe rrasët këtu. Këtë në Kosovë, këtu vesh një rrasë specifik që ata akum pas kështu rrasë si ka qenë thëmi ju, edhe në 15-16 majnë djeshëm. Po këm pas rrasë edhe 4 vjeqarë, që i ka thonë me jam pëtu komën, ka pas rrasë edhe 17 vjeqarë, po flasë për 3 se ka pas rrasë për shumë edhe të më shumë. Për shumë dhe rasti, para 3-4 vjetë, këta për ceku, konkret me emën, këtu Gjakov, i Gjakovës se kanë pru këta të sanajt mishtërës Mitrovicë. Edhe më falendërojnë shumë, i kanë thonë, a i miko në ka Gjakovës se ka pru të kërën, i kanë thonë me emën për të komën, e kom shëru. E shumë rasti. Familës sanajt? Po, familës sanajt, Gjakovës, mishtërën e kanë Mitrovicë. A i ka qenë mëshën 60 vjeqare. Po ka pas shumë raste tjera. Në mjekësi popullore, unë e mjekësin popullore, po nëj nuk kam barishta, nuk i kam pregaditne. Masit e so pacientin, unë e pregaditi barishtën, edhe për shka ka nevoj. Kancerin e lkurës që nga specialitet që mund të shëroni? Po, kancerin e lkurës, kancerin e ashtet, hemoroidën, me asilin, qëtu. Janë edhe të gjona tjera, po këtu i kam kështu që jenë sigurta. Qa jenë sigurta se ka dhe barishta tjera, pacient vinë, reklamë si këmë po vetit kur, asë Facebook, asë kur. Reklama me e mirë pacienti që ka qenë edhe më reklamën. Mua pacient ato më reklamën. Ata ju bëjnë reklamë? Ata më bëjnë reklamë, se unë e muna me folë për veti qatë duhe. Êshtë numëri madhe tyre që këni shëru? Po,
Po, ka shumë, për 50 vjetë ka shumë. Për 50 vjetë shumë? Shumë ka, shumë ka. Në vjetë prafërsisht mund të adini? Po më varët, kërën e fundit, tash e kanë kuptuë njerëzit që puna e dhe kanë numërin telefonin shumë njerëzit. Mund t'ja lepim në numërin telefonin tuj? Po, nëse dojnë, 049, 73, 44, 59. Faleminderit shumë, më thonë, po ju shërbejmë, edhe ne me këtë emision, njerëzve në nevojë. Në personë falenderoj shumë. Po. Vllavën e Samuel Ushtakut me të emrin ja kam harruar. Ai më ka thirrën telefon pej Stuttgartit. Jeshi më shumë që 40 diçka vjet atje. Edhe kish pas numrin tëm telefon të ja ka dhënë personi në Gjermaninë shqiptare atje. Po. Në djalë 24 vjeçar, edhe janë ardhur ata. Edhe ideali si mas dhavë sa mi lështakë ideali ka u shërua që s'ka mujtë më shërua në Gjermani edhe më ka thirë masane dhavë sa mi lështakë në telefon më ka falenderue që e këmë shërua në tjetër kanë edhe në falendere ata që aj ka bo për tjetër kanë se për veti personalisht nuk ka qenë. Po, e ka pas një rast të du. Një rast të kuj tjetër, veç që kanë gjëvë një person. Po, edhe ka dërgu të ju. E ka dërgu të pone, ato e falenderej shumë. Se është mirë njës. është mirë njës për ato, për punën teme. E falenderej shumë që më ka falenderu për punën teme që kom bo, për dhe qatë pacient që ka pru. Shërbimin dhe diku tjetër. Shërbimin dhe diku tjetërit. Edhe, une jemi knaqen që u shëruaj person. Edhe, piktushet. E përshëndeti, vlavne, se ja ku marrua amne një kërkaj falje, e përshëndeti që ju interesue për njerëzit tjerë mique, për mosherue, edhe ka marrë në numërin tem telefonet në Skender Ajdikon, pa pas kërfar interes e kështu, veç ka dasht me i bo mirë njerëzit, edhe me i pru. E ata falenderej shumë kështu. Keni rastet tjera me qenë se jemi këtu për... Ndo një rast që ju kam jetë në kujtes? Po kam shumë rast që me gjithse këtë rastin e vlaut Samuel Ushtakut e përmena me emën se i ka bu për tjetër kënë, jo për veti. E kuptova. Po ka rast që përshamë mas lute se ta shpiteko edhe me emën. I ka thonë me emën pëtu këmë në rastin sadikot në Zhabar. Po? I ka thonë përshamë në klinë në Skenderajt, 4 vjeqarë më ka ardhë, se tash, mëse veqë që qëllë më këtu, se ata dhe më dhe gjojnë. Êshtë të mirë edhe të dikur me ditë rrasët konkretë? 4 vjeqarë përshamë, ka qenë, është shpetime ko em në ideali, se se arrej babaj ti me gjithë. Nuk e arrej, se këtu i qenë ndishme si arrej, që jenë dhëmi, edhen, se na kemë dhëmi vetë, këtu i ndishme. Ka rase që të regova është rase i ata cana që kanë pru jenë në mishtërën Mitrovic që kanë pru atë Gjakovës për shemën ati ka thonë me janë pëtu kamën. Do më thonë të gjitha këto raste që për i përmen ku kanë kërku me janë pëtu kamën ju e kini shpëtu? Po, këtë këta e sot jetë normal, bëjnë jetë normale. Këta bëjnë jetën normale. Po mjekësi është mjekësi. Mjekësi veç i lutë nga poplet, i lutë nga njerëzve, i lutë nga që bujnë, thëjnë që ta mjekësi one, që jenë popullore, onë të garantaj onë. Veç një mjeku nuk gëtë zënë me onë të garantaj. Nuk gëtë zënë, nuk e ka me legjë, nuk e ka me regla, legjore, asë me të garantaj, nuk gëtë zënë me vëthonë. Ti punuhe punën dhe të punojnë ata punën. Se cili, unë e shpëtham se ka në 17 mjetë të une. Po dhe të punojnë punën veç mjekësi më sëjnë garantaj. Se mjekësi s'ka se ko qëkëj të mjekë, ko qëka në Amerikë, edhe unë falë edhe këto, pa edhe në pishpreje, vjen me shkufëm të shpia se mjekësi e ka që ata. Nuk gëtë zënë me onë të garantaj. Ai që është personi, që është ta mund që është dëhet, edhe që punën këtë punë, mjekësie, nuk gudzën me honë të garantaj. Nuk gudzën. E kini që të parim edhe ju? Po, une nuk e thëmë kërkujtë garantaj. Une punën e bëj, për garancioni është maj mire, për shamën dhere tash, që pej që e punëm këtë punë, qaj person që u shërue,
Ka tregu diku i tjetër, edhe ortakone. Qaj është garancian? Por ndryshe, unë e gua shpejturi, unë mojë e lavdaj vetën. Ti do të me më lavdu mu, jo unë e vetën. Nëse unë e se komponohë... Ti ju lavdron puna? Puna, nëse se ke kryu punën, nuk ka lavdata. Se çdo person, për vetën nuk fjolë kesë. Puna, çdo kënë, puna e lejë. Ju shpërblejët kjo punë? Shpërblejët me gjithë se... Unë punën që e bëj, po, tash caktaj. Për para s'kom caktua se me tregu e drejt, ka shpenzime. Ka, me mledhë dhe me i punu e me i krejt, po shumë simbolike. Punën që e bëjone, që e kumbo, shamës përbëj, kanë qenë edhe në për Turqi, edhe në për Kamas, e në këtë i kanë qenë 40-50 mjera, u të konë shëru me në shumë simbolike që nuk përmenat autan. Amo, komponua, me të regu drejtën komponua, nuk i këmë taktu e qmen. Po... Kusht sa ka... E kanë kryo punën edhe në shkue. Edhe nuk këmë pas mundësi, ose është ashtë me ndërprej krejt këtë punë, mësë me mujtë me shëru asë në pasja. Ose me caktu në... Ose one... One me tregu e drejtën, jo pesheni edhe vetë, one me konë me pasë shumë madhe, one kështë atë punë ma mirë ekonomike. Nuk kom deshtë, edhe këta se bëj, këta bëj veç me imbullu e shpenzime. Nuk e bëj me thonë pasë në ona, se njerëzit, one di, kolegët e mi, jenë pasë në unë. Po ata se bëj, se kja është mjekësi. Qyshëm do këtë muë një thmi jemi, mos me pasë në mundësime, edhe dhe në pare mos shërue, edhe me vujt për asaj. Kusë ka në djenja, shpirtërëre, kusë ka thmi, kusë ka familje, a i ka në djenja dhe nuk e lejej vetën. Nëse si ka punë, bëllë, nuk u kumë i ditë se kam qenden, nëse si ka punë, unë i dhe i shkëj në shpe, nuk ka nevëja i me shku, e shkëj shpenzime t'ja bëj, nuk ka mu anë, se ka rase që s'mon vjenë, do t'me shku në shpe. Naturisht, t'jeni shku dhe kështu, apo? Po, kum pas rase që jem shku në shpe. Ka t'jeni shku më shumë? Mas shumë t'i ndërënit. A, ka dhe rase më shumë t'i ndërënit? Mas shumë t'i ndërënit. Se duke qenë ka përhap kjo në popullan? Edhe o përhap në popull, po jem konë edhe në tjera treva, po sidomos pjesën e drenisë, normal, për shaltës për bëjë blavë. Edhe në se këtu jem ofër me ta, edhe në kam kontakt për shdo ditës, regionet tjera, ma shumë të kom qenë edhe në për familje që më kanë marë pek të ushet, se kanë qenë të lëdhen, kanë qenë të raskapitën, jem konë shumë të shmu, edhe jem shkuen shpej, kom kontrolohen. Dhe pas e ju ke bëjda? Po, edhe une, këta muje demonstroj në prezencë kamerav, muaj këto, me marrë nëj pacient, muaj me demonstruen në përmjes kamera, vjo me thonë, vjen për shamë dhe ka thonë me amputu kamën, vjen, dhe të inqizojnë, sot gjatë terapia, edhe dhe të vërtetojnë vetë, ne imi gëtë me ju për cilë, dhe të vërtetojnë pupli vetë, sa unë e kryi për shamë punën, me kamerë për shamë ka marrë sëtë, edhe për kontrolat ka me për cilë, edhe qysh ka marrë sëtë, qysh ka marrë mas bërnë vakia ku vjetë sëtë, edhe së mund me e zdo të para duesh me ka, vjenë mas një avdit e vjetë kom. Pa. Edhe ato në... Keni pas edhe kësi rast? Po, shumë rast e kom pas. Dhe më thonë, edhe ne jemi të gatshëm me ju për cilë, për në i rast të cilë. One këta jem gjenë, jemi demonstruhe drejt për drejt. E jo veç fjallë gëje. Vje pacienti është në gjendje kritike, ose i shkojnë shpesë, është më rëndësi që s'munët, ose këtu, ose dikon, e demonstraj, krejt të pregaditi, në përcilje, për sa dhetë, për qysh shkonë procedurat, se qajnë dhe kanë tere që thash, ose me lidi, ose me lidi. Sa të gjasin në shërimet vërtet, kështu, zakonisht? Kër ka qenë gjendje, kër jenë për shamëllë, rastet shumë kritike, dheri në 4 muaj. Dheri në 4 muaj? Po, ka ndërë dhe definitivisht të shërue. Që i ka thonë me amputu kamën. E kuptohë? Dhe ma tjetë, anëvarësesh qysh, edhe këtu, po këtu që se ka trashëgim familjar, këtu nuk banë, me ledzime, me këtu nuk banë. Se shumë njerëzë e më thëjnë, apo ledzënë. Ja, kësja, unë nëse ledzëj edhe janisit e qka tjetër, unë e upe edhe këta. Mu më ka lidzu, më ka shpjegu baba, 5.000,
Ati baba i ti? Ba, ati baba i ti veç qysh thënë që 200-300 vjetë kja punohet, ati në qysh më ka onë baba. E ju shkoftë marë? Dhe unë e ko marë, na jem 7 vllazni edhe një motër 8. Nuk është qeqe që zinë mi punua, po është qeqe do të mi ditë që ka pacienti. A, kjo është dëmëthonë primarja? Dëmëthonë primarja është dëmëthonë, kur të nuk e dinti, kur e të pash pacientin që ka, ka është problemi maj madhe, se nuk me pregatit e për... Po me diagnozë nëse vinë? Shka të bëj me mua me diagnozë, koqë. Unë e sitë e shë, unë mua më ka ardhë Gjermon, ka pejtë Gjermonije, se kom pa, ja kom onë diagnozën, se kom pa. Ja kom onë diagnozën edhe që di. U befasu e 10 jetë a Gjermoni s'ka mujtë me madhonë diagnozë. Edhe e shëru? Me të reguat vërtetën, i ka marrë ilaqet, mos mu ka lajmërua. Nuk e tham ata qatë të kone, të kone nuk e tham, veç u ardhë, veç u më ka thonë qëre. Unë i kom honë, do të me honë këtu me të përcjellë, u më ka honë ti pregadet, ata unë i marrë pejtë Gjermonije, ka të sa të ka hakë, edhe ty mund të interesantë, se mu më ka honë që 10 vjetë shkejpë. Për mjek mu më ka marrë ilaqen në banatërët së më ka veta shërë. Kështë e informuat e kajtë? Këtu një banurë e shtatët të vla i, edhe aja ka qenë smut, edhe e ka pa. E ka pa qyshë konë edhe qyshë shëru, edhe ka në kuj e shëru, ka në kësu, edhe aja peja ti e të varë, edhe e ka marrë. Ka marrë ilaqen më rënda ditës? Ja, o të qërë është dashë me pritë. O të dashë me pritë? O të dashë me pritë Se unë njerë e kom pa, mas 24 ore... Kem bledh ato që duhet dhe... Ne, se unë e parisht ati kam krejt, hasdari kam. Veç tani duhet me kombinue. Edhe mi pregatit, po është rrasti, ku jënë të rrasti që të natën, se zakonisht i pregatit i natën, që mus me mpengu e kërkosh. Se jënë dhe që i pregatitën në temperaturë, zhjën 8 orë. 8 orë duhet me i pregatit në zhjënë. Edhe aty nuk duhet me të pengu e kërkosh, edhe shkën të kërkue, jo të elie. Po unë të pregatit të kërkuet, që nuk janë edhe të rëzikshme, se unë ato i përdori... Natyrisht. Po, ato i natyrale e krejt. Po. Edhe ato janë sigur ta, edhe që s'ka shonë ta me... Efekte anësore s'ka. Efekte anësore, shumë më rëndësi që mësë më pas efekte anësore. Natyrisht. Po shumë më rëndësi, shumë është më rëndësi që më shëruhe. Kjo është e para. Aja është shumë më rëndësi. Po është më rëndësi që qaj pacient që ku ka nëse ka raste që i dhjapi barisht me pi. Nuk ka shonë sa mi marraj pa e pi unë një kjo. Ja. Kjo që në ka provë. Ja, se unë nuk ja dho për shamëll me thonë, o si të jenë, vëlla unë kam hazër, edhe për shamëll unë me pregatit për 100-200 vete edhen, edhe kape të që i që pi, e të që ta, si të jenë që ka shparë të kënë s'ka. Ka marë sëtë, mas në zëtërë me të nesë, që do mas, e ka hazër, kje me pi po gëtën, unë e mushi, Qështë të kemi pi mërame, kemi pi në qëtë kë, që unë e pi mushi pije, që ajë musë mi pi me dilemë. Pa dilemë fare? Pa dilemë, se pacienti shumë luën në rralë me marrë dhe bindjen. Me pas ato menetetën, ato që me thonë, unë e që të përshkaj edhe shërëna, ose me pregadit ato, me përdurë, më falë, ato do të me përdurë, jo me thonë, hajtë së dhe të lo, që ta të lo. Me kë, nëse i përdur, me kë, sa janë i mojone qashë pacienti janë i mënë vetët. Pacienti do të më konë me vëllënet një, edhe i disciplinu. Edhe me besuë që do të bënë mire, jo. Pa besim nuk ka. Besimin do të me pasë zdo pjesë të botës, zdo fejë, zdo këmë, zdo... Ata e thujnë, se këmë qenë edhe në disa pjesë të Evropës, ata tonë thujnë, a i beso zhukë. Zdo fej, edhe nëse s'ki i besim të zëti njo, se përshërim, ju këni pasë rrasë, përshë dhe të qifë në përmjetët informimet të kanë tërë, aje që ka vëllënetën, aje që ka vëllënetën e kalen. Edhe nuk nalët, se të veç ka më shëruhe, aje që... E kemi pasë në një rrasë në një emision nga një gambesa e... Rektorit Eup Statovci është në Zvicër edhe jo sot që do të mund kancer. E mund, me vëllënet e mund, veç me vëllënet, edhe zdo të më dërzuhe, se vdekin veç a jeqan, e qërimin e pojnë popësi, njerëzit, me ndeshë, shfalim ndeshë të rëpivu.